33. 33. 33. 33. At the train station. Në stacionin e trenit. Në stacionin e trenit. Në stacionin I trenit. When is the next train to Berlin? Ku niset treni tjetër për Berlin? Kur niset treni tjetër për Berlin? Kur niset treni tjetër për Berlin? When is the next train to Paris? Ku niset treni tjetër për Paris? Kur niset treni tjetër për Paris? Kur niset treni tjetër për Paris? When is the next train to London? Ku niset treni tjetër për Londër? Kur niset treni tjetër për Londër? Kur niset treni tjetër për Londër? When does the train for Warsaw leave? Në çfarë niset treni për Varshavë? Në çfarë niset treni për Varshavë? Në çfarë niset treni për Varshavë? When does the train for Stockholm leave? Në çfarë niset treni për Stockholm? Në çfarë niset treni për Stockholm? Në çfarë niset treni për Stockholm? When does the train for Budapest leave? Në çfarë niset treni për në Budapest? Në çfarë niset treni për në Budapest? Në çfarë niset treni për në Budapest? I would like a ticket to Madrid. Dua një biletë për Madrid. Dua një biletë për Madrid. Dua një biletë për Madrid. I would like a ticket to Prague. Dua një biletë për Prag. Dua një biletë për Prag. Dua një biletë për Pragë. I would like a ticket to Bern. Dua një biletë për Bern. Dua një biletë për Bern. Dua një biletë për Bern. When does the train arrive in Vienna? Kur arrin treni në Vjenë? Kur arrin treni në Vjenë? Kur arrin treni në Vjenë? When does the train arrive in Moscow? Kur arrin treni në Moskë? Kur arrin treni në Moskë? Kur arrin treni në Moskë? When does the train arrive in Amsterdam? Kur arrin treni në Amsterdam? Kur arrin treni në Amsterdam? Kur arrin treni në Amsterdam? Do I have to change trains? A duhet të ndërroj tren? A duhet të ndërroj tren? A duhet të ndërroj tren? From which platform does the train leave? Në cilën platformë niset treni? Në cilën platformë niset treni? Në cilën platformë niset treni? Does the train have sleepers? A ka vagon gjumi në tren? A ka vagona gjumi në tren? A ka vagon gjumi në tren? I'm not sure if she said vagona or vagon. But let me know in the comments which one is correct. I would like a one-way ticket to Brussels. Dua vetëm vajtje për Bruksel. Dua vetëm vajtje për Bruksel. Dua vetëm vajtje për Bruksel. I would like a return ticket to Copenhagen. Dua një biletë kthimi për në Kopenhagen. Dua një biletë kthimi për në Kopenhagen. Dua një biletë kthimi për në Copenhagen. What does a berth in the sleeper cost? Sa kushton një vend në vagonin me shtretër? Sa kushton një vend në vagonin me shtretër? Sa kushton një vend në vagonin me shtretër?